përshkakun se shiko tani kur marrëdhëniet në mes të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Rusisë ishin më të relaksuara, ajo kishte komunitetin që për të endur politikin mes Serbisë dhe Kosovës vendoste njës të cilët në bashkimin evropian, njës të cilët për shambull si Lajçak, Borel e tjerë nga vendet që se ka njohur Kosovën, e që sepse nuk ishte kjo një kohë kur qëndrimit e tyre personale mund të ishin të rëndësishme në proces. Mirë po, në kohën kur është lufta në Ukrainë dhe kur marrëdhëniet me Rusinë janë të tensionuara dhe Rusia po përpiqet në çdo mënyrë që ta përçojë bashkimin evropian, që të ketë dorë brenda bashkimit evropian proceset të cilat domethënë zhvillohen brenda bashkimit evropian, atëherë amerikanët për kujdesin që këtu në këto pika kyçe janë njerëz të cilët thjesht nuk mund të manipulohen nga Rusia. E sigurisht njerëz të tillë janë politikanë që vijnë nga vendet që kanë vujtur sundimin rus, që është janë estonezët apo lituanezët, letonezët e tjerë, eventualisht polakët. Dhe ose në marrëdhëni me Serbinë, po ashtu që janë tazom kroatët, të cilët janë farë lloje, si të them, garance që aty nuk mund të luhet ndonjë politikë proruse. Por ka një farë lloje, si të them, kështu nervozizëm gojë të madh të Vučićit, pra sikur të ishte ndonjë, si të them, amerikan ose ndonjë britanik, potencialisht ndonjë mik i Kosovës. Në anën tjetër, Estonia vend i vogël, nuk është që në kaluarën ka pasur shumë raporte të mëdha e Kosova me ta. Dëgjoj, Serbia ka të zhvilluar diplomacinë jashtëzakonisht, domethënë sepse historikisht e ka pas të zhvilluar dhe njerëzit të cilët kanë këso pozita që kanë lidhje me Serbinë ose në raportet e saj me shtetet fqinjë e tjerë, zakonisht ka këshyrë me i përvecu, me i korruptu, me i bo përveti qoftë, do më thonë, nga cili do shtetë që ato të vinë, por është pak më e vështirë që kjo të ndodhë me shtetet cilët janë të, si të them, të armisuara, apo historikisht armisuara me Serbinë, që janë Kroatët, ose si që është raste për shambull, i këtyre estonezve, litvanezve, letonezve tjerë që kanë bënë raportin e tyre me rusët dhe ku ata janë jashtëzakonisht të ndjeshëm, i ku i frynë kungullit me gardh, nuk presin që më ardhë në tepsi. A duket këto emrime nga këndërshtimi juaj, a duket si janë të qëllimshme nga ana bashkimit evropian? Institucionet bashkimit evropian, pra? Shiko. Apo janë krejt rastësi? Jo, nuk ka mundësi që t'jenë rasi, sepse aty me gjithat bëhet një politike kujdeshme dhe Amerikanët kanë një dorë të rëndësishme në përzgjedhjen e tyre, edhe rusët përpiqen ta bëjnë lojën e tyre po ashtu në këtë vazhdim, por sigurisht që tani fjala amerikane është më, si të them, më kryesore aty,